Miq të dashur, tani është koha që të bisedojmë sa i përket librit Ahmajn Kosovo, që i bie në gjuhën shqipe Kosova ime. Në lidhje me këtë libër, kam kënaqësinë që këtu në studio ta kem autorën gjermane të këtij libri, nga se duhet teksuar po ashtu se libri është tërësisht në gjuhën gjermane. Kënaqësi që ta kem në studio zonjën Metlid Heneke dhe përkthyesën Linda Gashi. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve. Atëherë, le të flasim pak më shumë sa i përket librit, pra do me thënë të bëjmë një lloj rezumeje të shkurtër sa i përket përmbajtjes. Çfarë përmbajtjes? You don't need it. Okay. So the book is about a young man studying medicine in Germany, a young Kosovo Albanian who decides to join the KLA in 1998. Libri ka të bëjë me një burr të ri kosovar i cili në 1998 kishte vendosur të studiojë në Gjermani për mjeksi. And after he joins the KLA, he gets into his first encounter with Serbian troops, and some people die, some people get wounded, and he immediately starts helping them because he's a medical student. Marr parasysh se njëjti është një profesionist mjekësor në kohën e luftës, pasi që kenë sulmet nga forcat paramilitare serbe, i njëjti vendos që të angazhohet në cilësinë e tij mjekësore të ndihmojë ushtarët e lënduar. And the KLA sees his talent and gives him the opportunity to open a field hospital. UÇK-ja në atë kohë e sheh talentin e këtij të riut dhe vendos që ta ftojë të jetë pjesë e spitalit. And this person really exists. Ky zotëria vërtet ekziston. And he's today your state secretary in the health ministry. Dhe tani ky zotëriu mban pozitën e sekretarit permanent në Ministrinë e Shëndetësisë. And I wanted to write down his story. Unë kam dashur që të shkruaj për historinë e tij. But I put it as a novel to make it even more, so to say, to give it also some literary interest. Për t'i japë nuanca letrare, unë kam dashur që ta shkruaj historinë e tij në formë romani. So it's not a documentary, but it's based on his story. Nuk është një dokumentar, megjithatë është një roman i cili është i bazuar në tregimet e tija. Pra mund themi se është një ngjarje që bazohet në ngjarje të vërtetë. Po. Duhet teksuar po ashtu të dashur miq, që zonja Heneke kupton shumë mirë gjuhën shqipe dhe fletat shumë rrjedhshëm, por kemi vendosur që për hir të saktësisë ajo të përgjigjet në gjuhën angleze. Faleminderit juve për këtë. Faleminderit juve. Atëherë, keni pas mundësinë që domethënë ta takoni rrethin e këtij personazhi për cilin ne jemi duke folur në këtë libër, që është ndoshta pjesa kryesore e librit, në mënyrë që të bëni hulumtime të shumta që ky libër të dalë sa më i plotësuar. Did you have the opportunity to actually learn directly and come across the story? Yes, I met Naim in 2003. Okay. And we became friends, and I got so fascinated by his story that I said, we have to write this down. It must be kept for the posterity. Po e vërtet është kjo, ne jemi takuar unë dhe Naimi në vitin 2003 dhe ne jemi bërë edhe meq, dhe nga tregimi i tij unë kam mbetur e fascinuar për çka kam vendosur edhe të shkruaj këtë libër. Si e ka prit ai këtë vendim që historia e tij të jetë pjesë e një libri? Well, I think, I don't know if he believed me from the beginning that I will really write a complete book, but once I started, he supported me. Nuk e di se për fillim se si I është dukur, a e ka besuar se unë vërtet kam ndërmend të shkruaj një libër, megjithatë pas kësaj më ka mbështetur në këtë rrugtim. Zonja Heneke, përveç historisë të Naimit në këtë rast, keni përmbledhur histori të tjera në librin tuaj? Yes, absolutely. First of all, I was myself in 1999 in Jakova for 3 months. Okay. And I heard many stories there, as you can imagine, and they also are part of the book. Po, e vërtet është, unë në vitin 1999 edhe kam qenë në Gjakov, ku kam qëndruar 3 muaj atje dhe kam dëgjuar rrëfime prej më të ndryshmeve. And also I interviewed Buja Bukoshi, Ibrahim Recepi maybe as well, but Bayram Recepi, and other witnesses, other KLA fighters,
So I collected a lot of witness stories. Unë kam grumbulluar mjaft shumë tregime nga dëshmitarët e rrethonave të asaj kohe. Kam pas rastin të intervistoj Bujar Bukoshin, Bajram Regjepin dhe shumë të tjerë dëshmitarë. Dhe rrëfimet të kësaj natyre, besoj se keni pas shumë, por kanë qenë këto pritshmëritë e juaja kur keni vendosur që të botonit një libër të tillë? Were these your expectations? I'm sure you had many occasions, but were these your expectations? I must say, since I went to Kosovo in 1999, the country's fate, so to say, has occupied me. And every story I heard, I, so to say, piled up inside me and formed the whole story of the book. It became like a little bit a part of my own conscience. So I must say the worst stories, of course, you cannot even speak about them. But I tried my best to give a realistic picture of the war, but it was hard. Si që dhe përmenda në vitin 1999 dhe kur isha në Kosovë, në rrethona që kisha mësuar, vërtet ishin rrethonat e cilat është të vështirë dhe të përshkruhen të gjithat në një libër, megjithatë këto tregime me kanë pushtuar mua dhe unë disi jam mishruar me këto rrethona dhe jam bërë pjesë e ndërgjegjes sime, kështu që jam munduar që të reflektoj një pasqyrë sa më të vërtet të mundur në një roman. But I also want to say that Naim Bardici, when he read the book, he said it was much worse than the book describes it. Por dua të theksoj po ashtu se kur kemi shkruar librin Naim Bardici, me ka thënë se kanë qenë rrethonat e shumë më të vështira dhe më të këqija se sa ato që kemi mundur t'i reflektojmë në libër. But I couldn't also write like only about these very hard things, because then the book would not be able to read for the readers. Por për mos të ngarkuar lexuesin me të gjitha këto vështirësi dhe këto gjëra shumë të ashpra, nuk ka mundur të gjitha që ti përfshin në shkrem, sepse pastaj për lexuesin kjo do të ishte shumë më vështirë si tekst të lexohet. But because I also wanted to write about friendship in war, a little bit about love in war, about what they did in every day. So they were not fighting from morning till night, but they also had time where they spent with different things. So I wanted to also show the everyday life, so to say, of this conflict in Kosovo. Unë kam dashur që përmes shkrimit tim të tregoj edhe jetën e përditshme të kohës së luftës. Kam dashur që në libër të pasqyroj kohat e të dashurisë, kohën e miqësisë që është zhvilluar në kohën e luftës, sepse nuk mund të themi që ka pas betejë 24 orë dhe gjatë gjithë ditës. Pra jeni munduar që të nxjerrni edhe atë anën pozitive, nëse mund të quajmë kështu. Yes. Because friendship, for example, is so important, I think, about this comradeship. Soldiers would not be able to go through a war. Jam përpjekur që të reflektoj këtë realitet, sepse ka qenë vështirë mënyra se si kanë kaluar ushtarët përmes kësaj lufte. Tani po e kuptojmë se ju jeni inspiruar nga lufta e fundit në Kosovë për të shkruar këtë libër, por sa kohë ju ka dashur në mënyrë që ta përmbledhnit librin dhe ta publikonit atë? Well, all in all, it was 10 years, I can say, because 5 years I wrote the book because I had to work also. I could write in the evenings, and then I had to rework it, improve it, and so on. And then to find the edition was also quite, took some time. Në tërësi me janë dashur 10 vite, mund të them 5 vite nga këto kam shkruar, sepse kam edhe punuar në ndërkohë. Unë në mbrëmje pas punës kam shkruar, jam angazhuar pastaj në editimin e shkrimit që kam pasur dhe kështu ka etur procesi. Dhe duat të di arsyem se kanë kaluar 24 vite që nga lufta e fundit në Kosovë dhe pse keni prit kaq gjatë që ta publikonit një libër të tillë? Well, I have to say it was not my intention. Sometimes I think it would have been good to publish it earlier, but this is how it happened. Okay.
Nuk ka qenë ky qëllimi edhe jem, ndoshta kam dashur që edhe ta publikoj edhe më herët, por ja ku ndodhemi dhe tani jemi para kësaj faze. Which is a pity because we have another war now in Europe, and Yes. I think for people in Kosovo this is very hard. Është vërtet një mëkat, sepse tani jemi duke ballafaquar edhe me një luftë të re në Europë dhe mendoj që kosovarët e përjetojnë këtë shumë më vështirë. Yes. Dhe kush ju ka ndihmuar që të publikonit këtë libër, bashkëpunëtorët tuaj, kush kanë qenë? Oh, I had no bashkëpunëtorët. Nuk kam pasur bashkëpunëtor fare. Pra, do me thënë, libri është tërësisht i bërë nga ana juaj. Yeah. Është I can say. prodhim vetanak, si që themi ne. Yes, I don't have children, so it's in a way my child. Unë nuk kam fëmijë të mijet, prandaj ky ka qenë një projekt im individual dhe disi është fëmiju jem tani. If I may, I would like to talk about the cover of the book. Yes, of course. Kisha dashur pak të flas edhe rreth kopertinave të këtij libri. The cover of the book is taken from this painting which I have made. Yes. Të cilat kopertina janë huazuar nga ky përshkrim i bër i ime. But the painting is made from an actual sculpture by Kosovo artist Ismet Yunuzi. Ismet Yunuzi është një autor, një piktor i cili e ka nxjerrur këtë portret dhe nga kjo e kam huazuar kopertinën. It's even a sculpture of destroyed weapons that he received from K4. So it is also very much very close connected to the war. Është një skulpturë e cila është pikturuar nga ky autor duke reflektuar armë të shkatruara të cilat janë dhënë nga KFOR-i dhe edhe kjo si e tillë reflekton kohën e luftës. And if I may say, I really admire Naim, what he has done in the war, that he kept his humanity until the war was over. Unë vërtet mund të them se admiroj Naimin për të gjitha atë që ka bërë dhe ka mbajtur në vete derisa ka përfunduar lufta. But also this trait of character he has causes that he himself, of course, paid a high price. Por karakteri i këtij na flet neve mjaft shumë se ai ka paguar një çmim mjaft të shtrejtë. I think everybody who fought in the war cannot forget it, and Yes. also the dead people that he saw somehow stay with this person. Luftetarët nuk mund ta harrojnë përjetimin që kanë pasur në atë kohë dhe disi e kanë pjesë të jetës së tyre edhe tani. In that sense, I must say it's also a book against a war. Mund të them që ky libër është edhe kundër luftës. I know that Kosovo had to fight, and I agree, but it is really something that is quite sad in the end. Unë pajtohem Kosova është dashur që të luftoj. Or it had to. Është dashur që të luftoj, por është një tregim i pikëlluar sepse është libri një mesazh kundër luftës. Dhe na treguat se keni bërë hulumtimet shumëta për të realizuar këtë libër në mënyrën më të mirë të mundshme, duke pasqyruar kështu historinë e luftës Kosovës, jo vetëm anët negative të saj, kuptohet, por ajo çfarë më intereson dirë se sa kohë ju kanë marrë këto hulumtime, cila ka qenë ndoshta sfida më e madhe për të realizuar këto? The biggest challenge was to find an edition, I have to say. The writing was something I enjoyed, and also I mean, it had its, sometimes I was really sad about the things I wrote, but it was something, in a way, I had such a strong will to do. Më vështira ka qenë të arri deri te publikime, sepse unë kam pasur një vullnet jashtëzakonisht të madh që të kryj të gjithë këtë proces të punës, por të arri deri te publikimi ka qenë vështirë. But to get a lot of rejections, to not hear from the editions, to get this, no, we don't see the success in this book, and like, you know, emails like that, letters like that, Yes. that's really
was really hard, and I must admit maybe this is also why it took several years. For sometimes I had to take a break and not send it out again, because I was quite sad, and I can say that Corona in a way helped me, because I had less work, I had more time for good things, so I said now I'm going to give it another try, and then I was successful. Mund të them që ka qenë vërtet dekurajuese dhe e vështirë mosgjetja e botuesve eventual, dhe në vazhdimsi duke u refuzuar nga të ndryshmet se jo, ky libër nuk do të kaloj me sukses, nuk do të transmetoj mesazhin e suksesit, dhe ka qenë vërtet dekurajuese, por nuk jam dorëzuar. Po ashtu dua të theksoj se koha e pandemisë koronavirusit ka qenë një periudhë e cila mund të them se edhe me ka ndihmuar, nuk kam pasur punë aq shumë, kështu që jam rikushtuar shkrimit të këtij libri dhe finalizimit të tij, dhe mendoj se kjo e ka shtyr përpara procesin ku jemi tani. E pse ka pas hipoteza të tilla se nuk do të jetë i suksesshëm ky libër? Cilat kanë qenë ato arsye ndoshta? Because the German editions, of course, think that German readers are not interested so much to read about Kosovo war. Për arsye se botuesit gjerman nuk e kanë konsideruar që populli gjerman janë aq të interesuar të lexojnë për luftën e Kosovës. Dhe cilat janë pritshmëritë e juaja? What are your expectations now? Well, the first reactions when the book came out are really positive, and I see that little by little the book gets discovered also by more important players like academies, libraries, universities, and I'm now more and more certain that the book will make its way. Unë jam tani më së sigur që libri do të gjejë rrugën e suksesit, sepse ditë më shumë ky libër është duke rënë në sy dhe duke u zbuluar nga institucione akademike të ndryshme, sikurse bibliotekat dhe të ndryshme institucione që kanë interes në këtë libër. A woman wanted to borrow it in a library in Stuttgart, and she said, impossible. It is lent out for weeks, and it's so hard to get. Një grua kishte vullnet që ta huazonte të njëjtin nga një bibliotekë në Stuttgart dhe thoshte është vështirë, është e pamundur të arrijë deri te kopja e kësaj. And I hopefully can publish it soon also in Kosovo. I have a contact with Botimet Koha, and we have identified an translator, and we are looking now for a grant, and I'm optimistic that it will work out. Unë jam mjaft optimiste se ky libër do të jetë i suksesshëm edhe në Kosovë tani. Ne veç të jemi në proces me Botimet Koha, të cilët janë të angazhuar të mbështesin publikimin e këtij libri, po ashtu kemi angazhuar edhe për kthimin e të së njëjtës në gjuhën shqipe për tregun kosovar. And we look for the grant. Dhe jemi duke pritur për një grant për të arritur në finalizim. Dhe unë e di se promovimin e këtij libri ju do e bëni së shpejti në Kosovë, por keni marrë ndonjë koment të veçantë kështu nga audienca kosovare sa i përket librit, përmbajtjes tij? Kanë nxit kurrishtje temi kështu libri edhe tek audienca kosovare? So far in Kosovo, not yet, but I was at the Frankfurt Book Fair, which is like the biggest book fair in Germany, and I had a small reading, and people were listening, and after reading, a girl stood up, and everybody was looking what she will say, and she said, I want to say that I'm born in Germany, but my parents are from Kosovo, and for us this means so much that such a book has been written. And everybody was like, oh my God. Mund të them që në Kosovë ende nuk ka arritur në atë pikë, megjithatë në Gjermani, në një panajër të librit të madh, po, ka dalë në sipërfaqe, ishte një moment kur një vajzë u ngrit në këmbë dhe ajo tha se ajo vjen nga Kosova, dhe mburret jashtëzakonisht shumë me faktin që një tregim i tillë është tani i shkruar në libër, dhe si duket vëmendjen e të gjithëve kishte marrur me këtë.
Por mund ta gjejmë librin diku para se të publikohet, para se të promovohet në Kosovë? Apo do të prisni promovimin? At the moment, it's not yet sold in Kosovo, unfortunately. Maybe bookstore Dugagini can approach my edition. Normally, it is possible to order it in Germany. Yeah. It's available in all bookstores, like also Amazon and all of that. But if somebody is really interested, I also voluntarily send the book to the person myself. Ky libër në Kosovë ende nuk është publikuar. Unë shpresoj se libraria Dugagini do të kenë interes të marrin përsipër këtë angazhem. Në Gjermani mund të them se ndodhet në secilën librari atje, por nëse dikush nga Kosova ka vullnet që ta marrë të njëjtën, unë jam vërtet e interesuar edhe personalisht që të njëjtën t'ja dorëzoj. And tomorrow I'll be at the Polip Literature Festival, and we also brought some copies. Nesër do të jem po ashtu në festival në sheshe Polip dhe në të njëjtin unë do të cjelli me vete disa kopje. Perfect. If people are interested. Nëse njerëzit janë të interesuar të marrin, natyrisht. Dhe për fund, doja që të flasim sa i përket edhe planeve tuaja, pas publikimit, promovimit të këtij libri. Mendojnë të shkruani një libër të dytë apo diçka të tillë? I must say I would be very interested to follow my hero in his path in peace. But I haven't started yet because I first wanted to see the reactions to this book. But I'm quite, so to say, curious already to start again. Unë duat që të mos i ndohem hero temë në tregimet e tia, do ta shoqëroj pas, por për fillim mund të them se jam interesuar të shoh edhe reagimet dhe rrugtimin që do ta bëj ky botim i parë, e më pas shohim. Unë dua që t'ju falenderoj shumë për kohën, e di që keni pas angazhime shumë sot, por keni ndarë kohën në mënyrë që të vini këtu në Pombën dhe të na rrëfeni më shumë sa i përket librit tuaj. Faleminderit që ndërisa ka qenë qejf për ne të vim këtu. Faleminderit, Linda. You're welcome. Thank you very much. Faleminderit shumë edhe një herë. Të dashur miq, pra bisedua me autorën e librit Kosova ime, Majnë Kosovo, një libër që përshkruan pasqyron luftën e fundit në Kosovë me rrëfime të ndryshme të kosovarëve ndër vite, një libër i publikuar nga autoria gjermane Metlid Henneke. Në studio patëm edhe përkthyesen Linda Gash, ajo e cila na ndihmoi me përkthimin, por që pyetjet nuk patëm nevojë që t'ja bënim zonjës Henneke për faktin se ajo e kupton shumë mirë gjuhën shqipe. Të dashur miq, na presin edhe një mori materialesh për të transmetuar, por fillimisht le të falenderojmë miqtë tanë afarist.